Nëse një njeri vdes nga pasojët e duan pyris, a quhet kjo tek Zoti vetvrasje? Që një akt të quhet vetvrasje dhe të ketë tek Zoti mëkatin e vetvrasjes, ç'është mëkati I vetvrasjes? Ai njeri që ndëshkon veten e tij, apo vetvritet me diçka në këtë botë, të njëjtën gjë Zoti do t'ja bëjë në xhehenem përjetësisht pa pushim. Çfarë ka bëjë vetës, do t'ja bëjë Zoti në xhehenem. Përjetësisht. S'ka mëkat më të madh sa mëkati I vetvrasjes, që na I madh shumë që njëri të bëjë vetvrasje. Po mirë, nëse njëri thot, ka ecë me shpejtësi të madhe, jashtë asaj që lejohet norma, e si pasoj vdiq në aksident, ose dikush ka pirë duhan, dhe si pasoj e duhanit të shpif kancerin në gërmaz të fytit, e si pasoj vdiq. Ose dikush tjetër, për shkak të një pije të caktuar, psoj shok apo një smundje tjetër, e si pasoj vdiq. A quhet kjo vetvrasje apo jo? Që një akt të quhet vetvrasje duhet të ketë edhe qëllimin brenda. Pra dëshira dhe qëllimi I personit për të bërë vetvrasje. Amë nëse ka nga pakujdesia, nëse ka nga vartësia, siç është rasti I duhanit apo I drogës, apo nga pakujdesia, siç është rasti I shpejtësisë, në këtë rast nuk quhet vetvrasje. Nuk e ka mëkatin e vetvrasjes. Ai ka gjuna, pse u tregui pa kujdesshëm, apo pse nuk u tërhoq prej asaj vartësie që u bërë sebeb, që u bërë sebeb që ai të përfundoi deri në këtë situatë, po nuk quhet vetvrasje. Nuk ka lidhje me atë që quhet vetvrasje as pak.